Në Lajme, ndër të tjera do të ndiqni, viti ri shkollor në gjithë vendin ka nisur me 200.000 fëmijë më pak, shkak është bërë emigracioni masiv. Shkolla më e madhe në qytetin e Gjirokastës, Koto Hoxhi, hapi sot dyert për 925 nxënës, për herë të parë ulën në bankat e shkollës 110 nxënës. Shkolla së bashku, edhe pse u mbyll për shkak të kushteve skandaloze, fëmijët e kësaj shkolle nisën sot procesin mësimor si gjithë të tjerët. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor. Ju përshëndes shikues të televizionit Kanal 7, jeni duke ndjekur edicionin informativ. Viti ri shkollor në gjithë vendin nis me 200.000 fëmijë më pak, shkak është bërë emigracioni masiv. Tkuria e popullsisë është duke ndikuar drejt për së drejti në sektorin e arsimit në vend. Pasi çdo vit më tepër shkollat janë duke u përballur me sfidën e uljes së numrit të nxënësve dhe përjedhoi edhe mbylljen e shumë klasave. Sipas dhënave nga Ministria e Arsimit në arsimin nëntëvjeçar, pritet vijojnë studimet këtë vit për ri shkollor 306.000 nxënës. Numri i fëmijëve në këtë cikël është 13.000 më pak se në vitin shkollor 2018-2019. Ndërsa në krahasim me fillimin e tranzicionit, vitin 1992 rreth 200.000 nxënës më pak. Në raport me vitin 2011, kur bë censusi i fundit, ulën në shkolla 114.000 nxënës më pak. Në harkun e 8 viteve, numri i nxënësve në ciklin nëntëvjeçar është reduktuar me 27%. Ritmet e rënies pritet të jenë të larta edhe në periudhën e vijim. Ministria e Arsimit preti në vitin 2022 numri i nxënësve në arsimin nëntëvjeçar të arrijë në 273.000 nxënës ose 9.7% më pak se në vitin 2019. Përveç rënies natyrore të popullsisë, arsimi shqiptar po vuan nga braktisja e shkollës për arsye migrimi. Mijëra të rinë në moshën 18 vjeç, një kontingjent për arsimin e mesëm fillor, zgjedhin emigrimin në të shumtën e rasteve me familjet e tyre. Prej 2010-s janë larguar mesatarisht nga vendi 15.000 të mitur drejt Bashkimit Evropian çdo vit. Sipas të dhënave të Eurostat për lejet e qëndrimit për herë të parë, të dhënat nga vendet e Bashkimit Evropian, të ndara sipas grup moshës. Viti 2018 shënoi sërish rritje në numrin e të miturve që ishin pajisur me leje qëndrimi në një nga vendet e BE-s. Gjatë vitit që lan pas u pajisën me leje qëndrimi për herë të parë 17.279 të mitur në 19 vjeç, me një rritje 6% në krahasim me një vit më parë. Shifrat janë më të larta se kaq duke marrë parasysh që Eurostat nuk ka të publikuara të dhënat për lejet e para të qëndrimit të lëshuara nga Gjermania. Emigracioni shihet se jetë si një nga shkaktarët kryesorë të rënies së nxënësve në shkolla. Ekspertë të politikave arsimore thonë se prej 2014 në vijim ka një ulje drastike të nxënësve për shkak të emigrimit dhe emigrimit të brendshëm. Sipas tyre, Ministria e Arsimit dhe Qeveria nuk e ka analizuar këtë situatë dhe përpasoj nuk ka gati një zgjidhje. Shkolla më e madhe në qytetin e Gjirokastës, Koto Hoxhi, hapi sot dyert për 925 nxënës. Për herë të parë ulën në bankat e shkollës 110 nxënës. Ka nisur edhe në Gjirokaster, ashtu si kundër në të gjithë shkollat e vendit, viti ri mësimor 2019-2020, me buqeta me lule në dorë për mësuesit e tyre. Kështu e nisën udhëtarët e dijes rrugëtimin e gjatë të shkollimit. Me kamerën e televizionit Channel 7 Gjirokaster, u ndalëm në një nga shkollat me më shumë nxënës, në shkollën nëntëvjeçare Koto Hoxhi, e cila këtë vit mirëpret 925 nxënës. Sipas drejtorit të shkollës Vezir Mamaj, 525 nxënës në këtë shkollë i përkasin arsimit fillor dhe 400 nxënës arsimit të mesëm të ulët. Ndërkohë shtoi më tej ai do të ulen për herë të parë në bankat e shkollës 110 nxënës dhe 52 fëmijë në klasat përgatitore. Shumë nxënës, prindër e mësues. Dita e parë e shkollës është një emocion i veçantë për të gjithë ne. Kjo ditë pritet me një gëzim të madh nga të gjithë fëmijët. Në shkollën nëntëvjeçare Koto Hoxhi këtë vit shkollor do të ulen 925 nxënës. 525 nxënës në arsimin fillor dhe 400 në arsimin e mesëm të ulët. Kjo na bën që stafi pedagogjik, drejtorisë të shkollës të rritet përgjegjësitë për të kryer një proces mësimor sa më serioz dhe digjitos për këta fëmijë. Këtë vit shkollor, si çdo vit tjetër, në infrastrukturën e shkollës janë bërë ndërhyrje të cilat kanë rregulluar dhe kanë mirëmbajtur në mënyrë normale të gjitha ambientet ku nxënësit do të zhvillojnë procesin mësimor.
Në vitin mësimor 2019-2020, shkolla jonë kalon në kurrikullin e re të plot. Kjo bën që të unifikohen të gjitha programet mësimore lëndore dhe të kemi një përparësi në atë çfarë nxënës do të marrin në këtë institucion. Shkolla nuk duhet të shikohet si një godin prej muri, por si një godin çfarë nxjerr dhe çfarë u jep nxënësve në një vit shkollor. Dhe ky është synimi dhe misioni i shkollës tonë. Dua të përshëndes në mënyrë të veçantë mësueset në pension, veterane, të cilat kanë hedhur gur në themelin e arsimit shqiptar dhe janë, si të thuash, një shembull për mësuesit që sot janë në sistem. Por ajo që është e veçantë në këtë institucion, këtë vit shkollor, do të ulet 110 nxënës në klasën e parë të arsimit fillor dhe 52 fëmijë në klasat përgatitore. Gjë që tregon që shkolla është në një nivel dhe në institucion plotëson me të gjitha kushtet procesin mësimor edukativ të saj. Dua t'ju bëj një thirrje të gjithë komunitetit, prindërve të shkollës tonë, të jenë sa më pranë institucionit për çdo problem qoftë mësimor edukativ për të zgjedhur në kohë dhe sa më lehtë problematikat që nxënësit mund të zgjidhin këtë vit shkollor. Sirtari është për çorapet, jo për ëndrat. Ëndrat njerëzit e fortë din t'i kthejnë në realitet. Kështu e nisi fjalën përshëndetse përgjegjësia e zyrës vendore të arsimit Gjirokaster Albana Sanaj. Mëtej ajo drejtoi një urim për 110 vegjëlit që ulen për herë të parë në bankat e dijes. Të dashur nxënës, të dashur prindër, të nderuar kolegë, ja ku rikthyem të gjithë bashkë për të rinisur edhe një herë rrugën e vështirë drejt dijes. Rrugës duke ardhur dëgjova një shprehje shumë të bukur të cilën do të doja ta ndaja me ju. Sirtari është për çorapet, jo për ëndrat. Ëndrat, njerëzit e fortë din t'i kthejnë në realitet. Dhe kështu ju shikojmë ne të dashur nxënës, të fortë, me vullnet, me dëshirë për të vrapuar drejt ëndrave. Dhe në fakt, ju keni fatin më të madh, sepse keni një staf mësuesish, të cilët profesionin e tyre e kanë kthyer në mision. Askush nuk tha që është e thjeshtë kjo rrugë, por ne ju sigurojmë që do të jemi me ju dhe për ju në çdo vështirësi tuaje. Dhe në fakt, urimin më të ëmbël do të doja ta bëja për ata më të ëmbëlit pasagjerë që ju bashkuan sot udhëtimit ton. Ata 110 nxënës të klasave të para që sot do të ulen në bankë për herë të parë. Ju urojmë atyre shumë suksese me besimin që ata do të jenë bashkëudhëtarët tanë më të denjë dhe më të devotshëm. Të nderuar kolegë, dy fjalë do të doja t'ua thoja edhe si prind. Ndoshta ne jo gjithmonë kemi mundësinë t'ju shprehim realisht vlerësimin tonë për ju, ashtu si ne ju shikojmë në realitet. Por më besoni, veprat janë më të mëdha se fjalët. Dhe fakti që ne sot po ju dorëzojmë ju dritën e syve, motivin e jetës tonë, besoj se është mjaftueshëm tregues i vlerësimit që ne kemi për ju. Faleminderit për çdo impuls dhe për çdo moment që kaloni pranë fëmijëve tanë. Të emocionuar për këtë vit të ri shkollor, nxënësit e shkollës Koto Hoxhi nëngurojnë të shprehin falënderime për mësuesit e tyre. Në të parën. Ke emocione? Po. Ke po lulet për këjke? Lulet për këjke? Për susen. Çfarë i uron të gjithë shokëve të tu që vëni klasë të parë? Shumërime. Në të klasë e shko? Në të parë. Ke emocione? Jo. S'ke emocione. Çfarë i uron gjithë shokëve të tu? Besime. Po këtë lulen për këjke? Për mësuese. Ke emocione të? Po këtë lulet për këjke? Mësuese. Çfarë i uron gjithë shokëve të tu? Besime. Suksese. Ja, shashtë. Shkolla së bashku, edhe pse u mbyll për shkak të kushteve skandaloze, fëmijët e kësaj shkolle nisën sot procesin mësimor si gjithë të tjerët në ambientet e qendrës komunitare. Edhe pse dyert e shkollës së bashku u mbyllën për shkak të kushteve skandaloze,
nxënësit e kësaj shkolle nisun sot vitin e ri shkollor, si gjithë moshatarët e tyre. Për ta, procesi mësimor do të zhvillohet në ambientet e qendrës komunitare. Vetë drejtoresha e ndërmarrjes së mirëqenies dhe kujdesit social pranë bashkisë Gjirokaster, Irena Karagjozi, tha se kushtet e godinës së mëparshme ishin të papranueshme për të zhvilluar një proces mësimor normal. Edhe transferimi i shkollës në ambientet e qendrës komunitare ishte një zgjidhje e nevojshme, shtoi më tej zonja Karagjozi. Në fakt, ne në bashkinë tonë kemi një parim. Ju mësoni, edhe silloni mirë, ne kujdesemi për gjithë të tjerat. Kjo do të thotë që ne do të jemi këtu jo vetëm sot, por çdo ditë tjetër viti në vazhdim. Në fakt, gjatë gjithë kohës ju e keni parë edhe vetë që kushtet fizike të godinës së mëparshme ishin të papranueshme, të patolerueshme që të zhvillonin procesin mësimor aty. Kështu që transferimi i shkollës në qendrën komunitare ishte një arritje, ishte një gjetje dhe ne do duam në vazhdim që ju të keni një proces mësimor, një vit akademik zhvilluar në kushte sa më komode. Unë dua t'ju uroj sukses të gjithëve, stafit pedagogjik, në veçanti fëmijëve, dhe do dua shumë që të shikohemi përsëri në projekte të tjera komunitare, institucionalisht së bashku me Bashkinë Gjirokaster. Faleminderit shumë gjithëve dhe suksese. Nga ana tjetër, përgjegjësi i shkollës së bashku Arben Rexha falenderoi Bashkinë e Qytetit që i dha një mundësi fëmijëve të komunitetit rom dhe egjiptian të zhvillojnë procesin mësimor në kushte normale. Drejtu si kësaj shkolle duhet të falenderoj në radhë parë bashkinë, kryetarin e saj, përfaqësuesin e bashkisë, drejtoreshën e Agjencisë së Mirëqenies Sociale për këtë dhuratë të bukur që i dhanë fëmijëve rom dhe egjiptian. Sigurisht do të qëndrohet fjala e drejtoreshës që tha, ne ju përgjigjemi me kushte, ju do të na përgjigjeni me dhjeta. Ju falenderoj dhe uroj të gjithëve suksese. Për vite shkolla së bashku ka qenë një ndër më problematike në qytetin e Gjirokastës, edhe pse ka veçantinë e saj, pasi në këtë shkollë studionin 3 komunitete së bashku. Përqendrohemi në këto momente në zhvillimet më të fundit që vijnë nga rajoni dhe bota. Presidenti amerikan Donald Trump është i hapur për takim të ri me liderin koreano-verior Kim Jong-unin. Presidenti Trump tha dje se një takim i 4 me Kim Jong-un mund të mbahet në fund të këtij viti. Korea e Veriut ka ofruar takime në nivel ekipesh punuese nga fundi muajit, duke rritur shpresat e hapjes së një kapitulli më kuptimplot negociatash. Largimi i këshilltarit për siguri kombëtare i presidentit Joe Bolton mund të ndihmojë procesin, thot një zyrtar amerikan. John Bolton e quante modeli lëviz ndërprerjen e planeve bërthamore të Koreas së Veriut. Kjo dekurajonte procesin e bisedimeve, sepse udhëheqësi libian Muammar Gaddafi ishte vrarë nga rebelët e mbështetur nga SBA-ja, pasi u zgjidor nga programi i tij bërthamor. Shikoni se çfarë i ka ndodhur Gaddafit, nuk ishte deklarat me vend, ajo na ktheu mbrapa, tha presidenti Trump. Por pavarësisht largimit të zotit Bolton, Korea e Veriut nuk duket se do t'i bëjë të lehta bisedimet. Këtë javë ata tentuan raketa me rrezet të shkurtër veprimi, për të 10ën herë nga muaji maj, duke vazhduar presionin mbi SBA-n. Nëse bisedimet rifillojnë, formati i tyre ka rëndësi. Kjo sepse nëse SBA-ja dhe Korea e Veriut përparojnë në marrëveshjen bërthamore, kërkohen ekspertë të fushës. Takim ky më i kuptimplot se sa një shtrëngim duash mes udhëheqësve Kim dhe Trump. Fundjava e 15 e protestave në Hong Kong, mira protestues kryesisht të veshur me të zeza dhe me ombrella tashmë simbolike, kanë sfiduar paralajmërimet e policisë, duke marrë pjesë në marshimin pro-demokracisë të organizuar nga Fronti Civili të Drejtave të Njerëzit. Protestet, të cilat fillojnë në zonën tregtare të Gjirit dhe përfundojnë në qendër të qytetit pranë ndërtesave qeveritare. Policia përdori gaz lotësjellës dhe ujë për të shpërndar protestuesit, të cilët bllokuan hyrjen në stacionin nëntoksor Admiralty dhe shkatruan kamerat e mbikëqyrjes. Marshimi protestues u ndal gjithashtu para konsullatës britanike, ku mira të rinj tundnin flamuj të Mbretërisë së Bashkuar dhe parolla ku thuhej "Mbroni Hong Kongun, koloni angleze" deri në vitin 1997. Objekti protestave ndër të tjera janë dhe pasaportet kombëtare britanike overseas të dhëna banorëve të ish kolonisë, të cilat ju lejojnë mbajtësve të hyjnë lirshëm në Britaninë e Madhe. Javën e kaluar rreth 130 parlamentar britanik nënshkruan një letër dërguar ministrit të jashtëm Dominic Raab, duke bërë thirrje shteteve të Commonwealthit që t'u japin banorëve të Hong Kongut shtetësinë e dytë. Protestat të cilat filluan në muajin qershor kundër ligjit të diskutueshëm të ekstradimit në Kim, i tërhequr zyrtarisht në fillim të muajit shtator nga guvernatorja Carrie Lam, gradualisht u shndërruan në kërkesa për një seri reformash, për hetime të pavarura për veprimet e dhunshme të policisë dhe distancim më të madh nga Kina. Dobësohet edhe më shumë partia Tory pasi largohet edhe një tjetër rebel anti-Johnson. 43 vjeçari llogaritet ndër 21 politikanët konservator
të cilët kryeministri Boris Johnson i ka përjashtuar nga fraksionitori për shkak të kundërshtimit të kursit të tij të Brexit. Sam Gyimah ka marrë tani një vendim të qartë ndaj këtij kursi dhe ka lëshuar partinë e tij të deritanishme konservatore. Largimi i tij është bërë publik të shtunën nga Partia Liberal-Demokrate në qytetin e Bournemouth në jug të vendit. Gyimah i ka shpjeguar motivet e largimit. Largimi i tij nga Tori nuk është vetëm pasojë e kursit të Brexit nga kryeministri Johnson, shkruan politikani. Bëhet fjalë edhe për qëndrime ndaj populizmit dhe nacionalizmit në këtë parti. Me kalimin e tij tek Partia Liberal-Demokrate, ajo numëron tani 18 deputet nga 650 sa ka dhoma e ulët. Tories e ka humbur ndërkohë shumicën parlamentare pas largimit në fillim të muajit të deputetit Philip Lee nga Tories. Edhe ai ka kaluar në radhët e Partisë Liberal-Demokrate. Sekretari Amerikan i Shtetit Mike Pompeo akuzoi Iranin për sulme ndaj 2 objekteve saudite të naftës, për të cilat përgjegjësinë e morën kryengritësit Houthi të Yemenit që mbështeten nga Irani. Në 2 komente në Twitter të shtunës, zoti Pompeo tha se nuk ka prova që sulmet kenë ardhur nga Yemeni. Ai tha se Teherani është pas afro 100% të sulmeve kundër Arabisë Saudite, ndërkohë që presidenti iranian Rouhani dhe ministri i jashtëm Zarif pretendojnë se bëjnë diplomaci. Sipas njoftimeve të shumta të lajmeve që citojnë burime të paidentifikuara, sulme me drone kanë prekur deri gjysmën e furnizimeve nga eksportuesi më i madh në botin naftës. Megjithëse prodhimi besohet se mund të normalizohet brenda pak ditësh. Mes gjithë thirrjeve për tensionim të situatës, shkruante sekretari Pompeo në komentet e tij, Irani tani ka filluar një sulm të paparë mbi furnizimin me energji në botë. Nuk ka asnjë provë që sulmet erdhën nga Yemeni. Shtëpia e Bardhë tha se presidenti Donald Trump foli me princin saudit të kurorës Muhammad bin Salman, duke i ofruar mbështetje për vetmbrojtjen e Arabisë Saudite. Duke lënë pas zhvillimet nga rajoni dhe bota, vjem sërish me informacione në vend dhe përqendrohemi tek fusha e sportit. Ekipi luftëtarit arriti fitoren e parë në shtëpi ndaj ekipit të flamurtarit me rezultatin 2-1. Trajneri i ardhur nga Greqia ka nisur me fitore debutimin e tij. Luftari arritet mirë të pikët e para në kampionat duke mundur 2-1 skuadrën e flamurtarit, por në një prononcim trajneri luftarit Yorgos Marantas u shpreh se ka mbetur i kënaqur nga skuadra e tij, por shtesë merkatenari duhen ndërhyrje. Ishte e rëndësishme të merrin 3 pikët. Ekipi ka të nevojshme sepse kemi çuna të rinj dhe mendojmë se kjo fitore erdhi në momentin më të mirë. Nuk e kanë eksperiencën që të shkojnë deri në fund të vitit. Do të presim të shikojmë deri në merkatenari për lojtar me eksperiencë. Jam i kënaqur dhe me të rinj dhe mund të shkojmë me ata deri në fund nëse vazhdojmë kështu. E di që kampionati ka ekipe me cilësi shumë më të lartë se flamurtari, ajo që pres është që të punojmë në pikpamje më të vështira në lojë dhe të marrim pikë që na duhen. Nuk është e lehtë derisa të marrim pikët ndaj çdo ekipi, tha Marantas. Είναι μια νίκη που ήρθε την κατάλληλη στιγμή. Është një fitore që erdhi në momentin e duhur. Είμαστε ευτυχισμένοι με αυτό. Jemi të lumtur për këtë gjë. Αλλά έχει τελειώσει το παιχνίδι. Por ka mbaruar. Κρατάμε μόνο τους 3 βαθμούς. Morëm 3 pikët. Είμαστε ακόμα στην αρχή, δεν έχουμε κάνει τίποτα. Jemi akoma në fillim, nuk kemi bërë ende asgjë. Και την Τετάρτη έχουμε ένα δύσκολο παιχνίδι, κύπελλο. Kemi një ndeshje. Και πρέπει να κοιτάξουμε αυτό. Dhe duhet që ta shikojmë Τίποτα. atë ndeshje. Είναι απλά μια νίκη με 3 βαθμούς. Thjesht është një fitore me 3 pikë. Όχι, δεν μιλάω για φυσική κατάσταση. Jo, nuk e kam vetëm për Είναι θέμα τακτικής. Është çështje taktike. Και τα παιχνίδια που είδα πιο πριν, τα 3 που έπαιξε η ομάδα, έβαλα τους παίκτες που έχουν παίξει τα περισσότερα παιχνίδια. Απλά τους άλλαξα κάποιους θέση. Και ο μόνος που έπαιξε πρώτη φορά μαζί μου είναι ο Ζιάι. Και ήταν πάρα πολύ καλός, όπως και όλα τα παιδιά. Po, me thënë drejtën, ndihem shumë i lirshëm tani, sepse kishim edhe pak presion, jo vetëm unë, por i gjithë ekipi ishim në detyrim fitore pasi luantim kundër rivalit ton direkt. Jam shumë i lumtur që arrita të ndihmoj ekipin, pasi normalisht pritet shumë nga unë dhe jam i lumtur kur e realizoj objektivin që kam personal. Më e rëndësishme është që ekipi reagoi, neve morëm 3 pikët. Ka një vlerë dyfish kjo për ne, sepse luanim kundër rivalit ton direkt edhe jemi shumë të lumtur me thënë drejtën, por nuk ka kohë për të festuar pasi javës tjetër kemi përsëri ndeshje të vështirë dhe siç kemi thënë neve do t'i marrim ndeshjet 1 nga 1 për të kërkuar maksimumin dhe të ngrihemi në tabelë atje ku neve kemi synimet tona. Po, e vërtet, qëllimi im është të ndihmoj ekipin në radhë të parë, jo vetëm me gola, por edhe me asist edhe paraqitje të mira. Jam i lumtur që po arrit të shënoj, në fakt kam objektiv që të shënoj sa më shumë, pasi edhe ekipi pret nga unë shumë
dhe shpresoj që të vazhdoj me këto ritme, jam shumë i lumtur. Faktikisht jemi dy skuadra të barabarta, u përpoqim të jepni më të mirën të dyja sot në fushë. Dhe mendoj që Gjirokastra me të drejtë meritoi fitoren. Kemi probleme akoma me ekipin, duhet stabilizuar që mbrojtja në qendër, shpresojmë ditë e ardhshme të rregullojmë gjërat. Nuk ka ndonjë merit të madhe të marrësh flamotari. Faktikisht flamotari do ta kisha marrë edhe kategoritë fundit, nuk është ky problemi. Problemi është që ekipi duhet të rritet ditë ditë të marrë pikën, se kampionati ndeshja kalon dhe gjendja vërtetësohet. Vijmë këto momente me parashtrimin e motit, grafika na prezanton parashtrimin e motit për ditët në vijim. Gjirokaster.online. Faqja e zërit ton të përbashkët. Mjafton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokaster online. Mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minut pas minute, emisione, kronika, shtypi i ditës, foto lajm, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokaster.online. Ajo që ju duhet. Zëri joni përbashkë. Me parashtrimin e motit e kemi mbyllur dhe këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë më pafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi.com.